Mirama, mirama, miq, mirë se erdhët në natën e tretë të kësaj jave, pra të mërkurën me mua Fatmir Spahiun e emisionin Naten. Sot është 23 nëntor, nata e fundit për neve, kurse juve ju bie edhe një dy ditë mira me punu. Por kjo nuk do thotë që ne nuk do të shihemi më me emër të Zotit, ky smet hënën. 28 nëntorin, ditën e flamurit, do ta festojmë bashkë. Kur jemi të flamuri edhe të Vlora legendare, pikrish në qytetin e Vlorës, në Universitetin Ismail Qemali Mlor, e cila ligjeron lëndën sisteme operative, është kapur me një video ngjizim duke i kërkuar një studentës 150.000 lek. E shkreta, mu 150.000 lek, mu doko një farë vlere monetare madhe shumë, po 40 euro po bëjshin ato, adin, po qysh do koftë nuk ja vlemre për një provim le që i kënë letë mësën si shbonami. Shkojmë pak marketing, sepse kemi mysafir të veçantë sonte. Mysafiri parë, për sonte është një legend e gjallë e sportit shqiptar, kroat dhe botëror. Duar trokitje të madhe për kampionin e botës në karate, Enver Idrizi. Enver, që a ki ndorë një fakturë të rrymë, sa? Se ti s'ki s'paguon rrymë këtu, se flenë hotel. O shë vërtet, po, pa kjo maj i profesionalizumë në për vendet tjera, ku po, se këtë politikanë tonë shkojnë me durë në gjejë, por në mora pak letra me vetë. Po, mirë, me maj të shënim. Qërë, une nuk flasë shumë senet mes me kështu që ti qëj me e-mail, mos të bo me rakë. Mirrama, mirë se erdhe. Mirrama. A shumë knaci me të pasë për balë. Faleminderit, ju përshëndes gjithë, mas pari përshëndes gjithë shqiptarët ku janë tonë botën. Jëmë krenar që i takoj shqiptarëve, edhe Kosovi ka 2-3 erë kur kom kohë, një patë shokët, një patë gjithë këta njerëzi që kena kalu shumë sendet mira dhe të këshia në Kosovë. Edhe kur më tapë në arë në program të ondin, nuk më koni përgatit si kur ti, po thashë oke, se e në arë për diçka tjetër, ka qenë forumi i biznisit botënor për herë të parë në Shqipëri, që kanë organizu, kena kalu shumë mirë. Qysh kalu të atje? Ka pas një koncentrim të madhë të diasporës, qysh e pashë? Po, ka pas një koncentrim të madhë, asi, unë në e një forum që e kena formu që të ashtë shumë forum i ri, është shumë suksesi madhë që e kanë bo një organizim të madhë, po, unë gjithë ka kritika, edhe të unë edhe të krejtë, së po du me kritiku asë kontë, veç po du me të rëgu mas por në të akshirin sistemin e shumë biznesmenave që janë në Kosovë dhe Shqipëri që kanë investu shumë, atë në duhet me dhëmë për parësi, tona vim ne që në atë botënor. Edhe besoj që o ka shkon mirë puna e biznisit, jënë orë të gjithë biznesmenat botënor dhe këtë miliarderat, jënë ka e vëzhgojnë njerë së të atën, se jënë tutë. 4-5 i kanë thonë rruja, jënë tutë. Po, besoj që ta shkanë me kuptu shumë mirë që i këmorë një kohë shumë e shpetë cilin Kosova e donë me pas ekonominë e mirë, infrastrukturën edhe sigurin. Besoj që i këmë qenë shumë shpetë mirë. Mirë shumë, interesant kjo për punë siguris, po që shë komenton faktin me që jemi të kjo muabet që një garë e skive Brezovice cila ka pas me omajt nuk po matë përshkak që Serbia nuk e ka leju që të valvitët flamuri Kosovës. Brezovica ki parasysh në Kosovë, malet e sharrit. Ato e në malet tona. Qeni sharrit. Edhe nuk dona me bo patriotizam, ju kësha të regu gjithve. Jena ka bojmë gabimet noja. Ne shamë këna ndosh me jashit Fransës për 300 milion Brezovicën. A i të ndërru ka prish, ne atë Brezovicë, ne shqiptarë duhet me ble. Dhe me këtë Brezovicën ne mundu me ble pak kushfar problemi, si që dhe piktin me milionereve që onë bilionereve botënor, si që dhe milion me dhonë ka 100.000, ne e blejmë Brezovicën. Po, këna me adhonë 500 milion shtetit tonë. Jo, 300 milion, 500 milion këna me adhonë. Po, 150 milion kanë me një shtetë, 400 milion për investime, jo mi avdhëm 500 milion hojnave. Po, pëse, kokë si sen, a? Po, ju diri ma mirë sone. Dhe me, 150 milion kanë me... Ska dim na Enver që pak muzikë, që të pak hajgare, pak anekme. Qëre, për në të gjëmë. Shkret, jena avla, bile, pite për presim në fund ka një 50, a më skica për në të gjëmë. Po, që shumë.
Po, çfarë? Unë po të jap një 50 sikur që kanë thonë. Po. Qyrë më pak dorën, po është familjen. Po. Po, kjo është për Brezovicën. Edhe nuk kanë shumë kur ne ratëre neve, dukush më na ndon neve me shuf flamurin ton se flamurian kanë valvu edhe në Maqedoninë, Preshev, Malzi edhe Tretona. Me emër të Zotit, bashkë po folë si me qenë mysafir me 28 nëntor, po sjena largë, sjena largë. Gatina. Enver, je kampion, ke qenë kampion i botës në karate. I ke sjellë Kroacisë medaljen e parë, por si shtet i pavarur dhe sovran, pra medalja e parë i ka ardhë Kroacisë prej një shqiptari. Unë jam... Ti e ylli madhë të këshqiptarë, s'ka asë një dilemë, gjithë të adhurojnë, të postera tu i kanë majtë në përdhoma, etjera, etjera. Kalzom Kroaci, a je ylli madhë? Po, unë kom qenë në rangën e presidentit atje, se kom pru medaljën e parë, po të aftërgoj pak historinë e voglë, më s'ti u lodhi, unë jam për fabrikës të Kosovës. Po. Nërën e kom pejane, bëmë në kom prelezit, të rizajtë. Edhe babem në atë kohë ka shku, ka qenë grupin a Gjezekës, edhe në atë që kanë thonë Bifshe Gusavi që ka thirë, edhe kërë i denu më 28 burg, po ju ka hikë pjatjetë, edhe rastisht ne kënë anë shkup me tu, se dhe me ne s'këna qenë për plan. Për ata që se kuptojnë Bifshe Gusavia është po, ishë Gusavia. Ishë që është i kanë thonë, thash. Që është i kanë thonë, ishë Gusavia që se kanë i kanë thonë. E kanë thirë. Po, edhe që ati këna linë në gjithë, edhe jemi lumë dhe që këmë linë në shkupin, qyteti, krye qyteti, krye shqiptarve. Definitivisht, po. Bile që kjo pavarësi që kemi festu të hanën me ide të Hasan Prishtinës ka pas me u shpalë në Shkup, po ja që së dishysh, ma ka jugu, ma mirë, ma nëzetë. Jo, aty pëse e kena lo në jugin. Shumisa e shqiptarve nuk e di që në atë kohë, Shqipria, edhe kërë kanë udheq edhe zogistat edhe politikanë tjerë, e kanë lonë Kosovën me në marë. A jugën e kanë bëjtë. A të vërshet aspekti. Se ta këshin lonë një jugën me shku, jugën mo si shkëthuj kur. Definitivisht. A Kosova petë po këthejtë të nëna vetë. Po. Në Shqipëni. Bash, po bashkohëm, ka dalë dalë. Ajde, inshallah. Veç, ki parasysh një gjo. Ki pa prej Gjermanisë në Qekije, prej Slovakisë, të nëzomë në Qekije, Austrinë, Zvicërë, Kupedijune, nuk ka fërt kufi. Me Shqipnin dyqysh është ka gjasi me kalun me Ugandën. Adin, është një farë kufini, një farë dogane, duhet mali me fjete. Adin, nuk është që jemi ka i prime dhe na ka gjasi shumë, adin, me uqel vlaj kufi. Pse me prit me Shqipnin? Dëgjof, këtu jonë këtë brumi jonë i politikës edhe duhet me kuptu që ne nga ka afronë, këta ka dole po bashkonë, po shpirtë jemë edhe zemra jemë edhe zemra si që dhe shqiptarë është për bashkimin e trojve tona. Kërkush nuk është për që nësi e poshtë, probleme që e dini ju vetë në për familet, vetë jonë 2-3 vlazën edhe nuk bashkohen. Edhe ne jena 2 shtete, edhe këna me qenë gjithë 2 shtete për botën. Zakonisht nuk bashkohen, se dilema është kujtë pjesin pleqtë. Kuna pjetë, ajo, ka qorema. Mi thonë, dukuna pi politikanëve Shqipënisë që një politikanë i Kosovës këmë odhesh, krejt trojve tona, ata bëjnë demonstratë, ose e kundra që. Po, në atë aspekt tjetër, bëtë me thonë që jena ne 2 shtete, po një zemër. Definitivisht, mirë shumë. A ki ambicje politike e nëver? Unë, ja, kam lidhe për me politika. Adinë, mi kumë sësë do shkollë ande politike që nuk i dinë tanë, po kumë pretur shumë edhe kumë po shumë. Për sërit e karate, me 16 vjetë je bo kampion i Jugoslavisë, a është qështo? Shashtë. Baba jatë nuk ka dash me të leju me shku në garë. Jo. Je shku Tinza, a është e vërtetë? E vërtetë. E që shka ndodhë kjo? Po, kampion i Jugoslavisë e je shku Tinza në garë. Ne në konë shumë të mirë në atë kohë, jena 6 vazër një motër. Edhe baba në qeke vetëm shkollë mësu. Se dike që ne shqiptarë duhet me mu arsi mundur me sa ma tepër me mësu e me qenë në për shkolla. Nuk deke neve me nërshu për ushtrime. Edhe unë i kom këtë vlazin, ju në kom sportista, i kom doktora, inxinjera, profesora. Edhe një dit, kampionati i Jugoslavisë ishë në Maqedoninë atje, unë të qona herë të tiki, se në shumë të bia, se tiki ka ena. Edhe pa hongër, pa kur gjohë, për shkoj, kur në atë ko ka qenë vetëm dy programe, ka qenë programi i Maqedoninës edhe i Beogradit. Edhe
Babar atëre në atë kohë kanë qirë gjithë lojmet edhe shkruan finale M1M edhe një Marazezit. Po. Edhe kur dalë, unë të regoj ke nona rëmët i bashkëpirti. Që kësira është Enveri në bomë? O, ke Enveri, kërë hona shko është Enveri, zështë Enveri kërku. Edhe shtash, për njerë ati i hupë qeli, a thot, nuk e kesh problem që më shku. Po, po po marrej në po marrej, po po hupi. Bravo. Edhe... E fitoj ato, që më shpejt e fitoj, edhe për njerë thot, dhe që kur të mjën të shpia, këmë ja gazu qevi, të kur shqiptarë. Po, më basa thoi, po ta shumë oferta në për tonë... A i ka prit baba sukseset e tua madhore? Po, ka po, loja. Unë e ku morë në nënën temë, rame të joj po shpirti edhe një për thonë, në për këtë vendet i Kosavis, nënë e më ka qenë me Shami, me Mantil, e më nësha përdore në midis Beogradit, kërë këshim gore, heca me nënën temë. Edhe 5 pare si efshat. Nona, a ki në zanë së tonin, a ki dikon cilit ja ke bartë, nejse pos da fina zeqiri ta shojim foton që ishe pas mënu mja ushtru pak karaten a diska, po pos da finës, a ki ne ikon që... Po shqo, unë jam bërë ligjeratër në Amerikë edhe jomi vetëmi njeri parë në histori që në atë aspekt kuptonin pozitivisht që afko marë dolarët Japanve. Në Universitet Japonis në bajë ligjërata, edhe unë e vi këtu 17 vjetë, Kosovë, gjithë dhëtë ditë që televizorët pëmë tirin ata, gazetë, atë nuk shtyna, edhe një vetë, po familia jeme së kam tirë, përmi më bajë servitjet të mive tanë, ta që është i federatave, asë nuk më tirin kur ku. A kishe pranu në i ftesë? Po, unë jam jo ftesë, unë jam gashëm se unë e qka di, edhe dhe vetë karatistat, ajo është dhurat e Zotit. Edhe unë kom qash medale që mi mnedh kret të asportista, për 6 mujtë e mija që kom rezultat, nuk ka asë njënë qash rezultat. Po ata mundën, unë kur njërë që më dalë asë me ofendu, nuk e ofendoj, po unë jam gachim edhe më konë gachim gjithë, kër i kom bëjt seminarët e para në Shqipëri edhe Maqedoni, qatë asportista ka nikë në për male mërë me po Enver Idrizin atje. Edhe mu ishme shumë me telefona vetë me të regu qëfar seminarët kanë qenë. Ata e ka njëzmi prut dhe Japan, edhe njërim ka të regua shumë interesant, tha, këta tonë të kanë atë shëritin e ditën e 7-8, apo vjen Japoni me ditën e 4. Edhe pi përkullin në Japonit. Kur ta ki shëritin, shumë si me qenë general, edhe po të vjen dhe një... Dishka, dhe ta është. Maj urt, edhe ty a general pi përkullin të ati. Dhe me këshfar seminarën mundë dhe mbajtë kushfarë, po s'ka lidhje. Në të vazhdojmë punën në vetë, unë e më gashëm për thmi të thonë gjithë me dhënë kontributin. Para 4 vjetë, për afërsisht, u konë një organizim shumë i madhë për Muhammed Ali. Edhe sigurimi Muhammed Ali's edhe rjeti ka qenë qa që forë, qa që nuk kanë leju njerë të sfort një afru. Ti e ke bo një trik, një dalaver, në thoi zatë vogël, edhe ju ke afru. Kalzona, qa ke bo? Edhe pas taj, Muhammedi të ka shtërëngu, dorën e tjene. Une para 10 vjetë, është para 10 vjetë, e ku marrë një ftes, ekipa e Muhammed Ali, si Muhammed Ali, ka thirë gjitha lamit ka një sportist. Kure marrë dhënë, s'kom njofë të asë një bokser. I njofë në gjithë, po musëm një ke kërgush të atje. Asë taj Stoni, asë Olifidi, asë njoni, po gjithë njën konë me foreman, me djemë të vetë, me krejtë. Përderi sa nga të regon Enveri këtë muabet, të shumë një dy foto me Klishkon edhe me Tajsonin cilat i kemi gjithë. Edhe, kur për njerë, u konë një vehit vunit që i Bosnës, edhe u konë Dragan Nikitovic që ka udheqë boksin. Ajë Dragani kur njerë s'ka pa shansë mi aprek dorën Muhammed Ali's. Edhe kanë shkune për shumë gara, kur njerë, ki vejidi se gjithë ka 30 metra u konë pilojës, Muhammedin s'ka mujtë me prekë. Edhe tha, mërdi që kanë menë, tha, Selam aleikum, Muhammed Ali, I am from Bosnia. Edhe një 4-5 erë bërtita u këthi Muhammedi, edhe tha, i shtiti këtë në kopi për dorë, kërë i thashtë që jam i Bosnës, kështë 3 ditë e 3 netë musafiri ati. Edhe une e këmbojtë ato para 27 vjetë dhe menë. Edhe ma tepër kërë ma ka tërgua i adhin. Kur erë dhe une, kështash, Mustaferi ati, ati si kur në shqiptartë këna qepi njerë me i. Ata njerëzit ka 15 vjetë ishin ati dhe se më fotografu me Muhammedin. Ajo s'mu të konë gjithë.
Edhe në vit, perujnë ketë bodyguardat, edhe kur afrova nga, edhe ju më konë ma i përgatitur, si shtash, më më në thamë, farë thasë më ishë me kalu, unë e ekitë dorë, thamë, unë jam bodyguardi Muhamedit, pa. Oh, I'm sorry, edhe pa. Më shojnë mu, besheri derën, pesho Muhamedit qëtu përin, së të vritke, kërë e vetë që ka vetë krejt ati, edhe unë njëtën, sigur që ka thonë e vehidi, thashë, selam aleikum, I am from Kosovo, Muhamed. Veç ka që kryt, ka... ka Kosovo, a e bo një Shqipolje me njera, ka, e ka që jo, se ka bo. Ka kësi binjer, po? Ka kësi binjer, edhe, ka kësi binjer, gre vetë, që ka vetë, mirë se nga kjarë, mm. Farinderi, mm-hmm. Edhe kërë muq, Muhamedi më ka marrë dorën. Dhe ditë taj muqë, më ka që mu qupi aty, nuri zotit. Po? Krejt, u që ditë që më kusha mone, se si më një ke kërkush. Mm-hmm. Ata ketë boksera, unë të tërë lami, edhe po vjen bashkë një 4-5 ditë, vjen njëri, më vonë tha, më falë tha, nga je tha, më thashëm i Kosovës. Tha, dirë me folë, sërbo-kuratisht, thash, ma mirë se ti. Tha, unë jam i Beogradit, tha që 12 vjetë jam kryetari këtë federatave balkanike, uh-huh. Unë kur s'ku mujtë me aprek dorën Muhamedanis, ku që jeti, tha? Thash, nejna lobi i shqiptarëve, edhe qëka i thojmë ne Muhamedin që është të bonë? Po më këshiraj, ja risi me kesh, të në kur njëftoj, tha, unë jam tha që e personi që se komunion Kosovën me i federatë VBC-s. Okay. Kongresi par, beton, a thot, kome që dhe durët edhe kom për me pranu Kosovën, edhe që ashtu, Kosova ka i federatën botë në repi me, po në s'kumdojnë që Kosovë të një, një thonë, në të shumë. E bona se bona. Para se dëgjojmë pak muzikë, po du me të pytë kështu, për politikë, po ke apliku sepse ke linë në Shkup, ke jetu në Shkup, po. Ty ligjëresht takon në shtetësia e Maqedonisë. Nuk e ki në shtetësinë e Maqedonisë, jo, nuk e dija ka ndodhë në ndërkohë diqka. une në shtetësinë e Maqedonisë, se kom së jam i padëshërushë në Maqedoni, mm-hmm. Normal, unë i kombajt 52 ubime, i kombajt mm-hmm. për qeshtet e Maqedonisë, Kosovës, Preševës, mm-hmm. krejtë, mm-hmm. Po mu për mjën që dy që ka marrë politikanë tanë atje në Maqedoni pasoshin, ata kanë qenë luftë, pa. se kanë pasoshin. Po mëndaj, ata kujtojnë që duhet me marrë në shtetësirë, unë jam në shtetës, veç duhet në shkrim. Pa. Po, shqyturë që i kena politikanë të mirë, ndoshtë e marrë në basë një 50 vjetë. Po, 50 vjetë, ishala jem gjallë. E politikanë në Kosovë që shdokën, kalëzëm? Që shdokën, po, krejti ki të bukuri. Po, mëna, jo për bukuri, po. Me kravata, të kazdoj të tëna mbas muzikës. Mas muzikës. Regull, kam këna cinë që sonte kemi një vajzë të re, e cila jeton në Suedi, por është me priardjen nga Mitrovica jon e bukur. Që u djelza i bishi, mirë se erdhe skena për ty. Pop of the vita, scoppio per vista. Non che meritano, ma sia
Falënderit shumë djelzës. Djelzën do ta kemi gjithçysh edhe një herë më vonë. Kështu. Edhe tonë në Black Diamond shpejt në diskotekë. Në diskotekë, që dolë me një herë një koncert, dolë djelëza, apeshe, u bo pazari, Black Diamond. Menager t'i ka këtu bisedon në më vonë. Ska problem. Me menager. Kështu, na e kemë një ushtri në zhvillim që su bala ushtri, Enver, është Forca Sigurisë Kosovës, është një farë ushtri e rekreative, adin. Sportive. Po, sportive, muj me luftu, pas jemi ushtri, që kjo është logika paka shumë. E kemi gazetarin ton, Korab Lecaj, i cili është, e kalzën vetë ku është tashaj, po menaj, është Korab Bukuroshi, që e ku është, kësto Korabi. Përshëndetje Fatmir. Përshëndetje Korab. Përshëndetje për ty edhe për të gjithë në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit për duart rokitjet. Faleminderit, ne gjendemi tek komanda e forcave toksore të forcave të sigurisë Kosovës. Pikrisht këtu nga ky vend Fatmir faktikisht bëhet komunikimi me të gjithë, domethënë kazermat e forcave të sigurisë Kosovës në gjithë Kosovën, sepse këtu pra gjendemi në komandën qendrore. Por ne tani do të kalojmë me oficirin të cilin e kemi këtu pranë, vllazërim Qerimin, nderuar mirëmbrëma, mirësi u gjetëm. Ne faktikisht këtu gjendemi tek, domethënë, thuaje vetë më mirë, më saktë. Më mirë. Në radhë parë mirë se keni ardhur në komandën e forcave toksore. Jeni në qendrën e shërbimit të kujdestarisë, pranë komandës së forcave toksore. Po, ne i shohim edhe këta të tjerët. Në radhë parë falenderoj të radio televizionin për këtë mundësi që kanë dhënë për pjesëtarët e cilët janë 24 orë në shërbim dhe gjithherë duke kontribuar dhe duke u dalë në ndihmë të gjithë qytetarëve për çfarë do nevoje bazuar në misionin të cilin e ka Forca e Sigurisë Kosovës. Si është një natë e juaja këtu të cilët, domethënë, Forca e Sigurisë Kosovës, si kalon një natë? Jeni non-stop, domethënë, gjendë gatishmëri në kuptimin e edhe të rregullave që i keni brenda Forcave të Sigurisë Kosovës? Pjesëtarët e Forcës Sigurisë Kosovës janë 7 ditë 24 orë në shërbim. Edhe pse disa prej tyre janë në shtëpitë e tyre dhe po shohin mirë, po edhe ata në gjithë kohën janë të mobilizuar. Mirë, po gjatë gjithë kohës ne kemi shërbimet të cilat i mbajmë në kuadër të Forcës Sigurisë Kosovës, shërbimet e truprojes, shërbimet e komunikimit policinë e Forcës Sigurisë Kosovës. Kemi kompaninë e mjekësisë e cila për kujdeset, për mirëqenjen e pjesëtarëve të cilët janë në shërbim, për çfarë do rasti që mund të ndodhe, mund të ketë, ata janë në gjendje gatishmërie. Do të thonë tash ju jeni në kontakt vazhdueshëm me kazermat në gjithë Kosovën, sepse jemi këtu, do të thonë, në komandën qendrore faktikisht. Ne jemi në kontakt 24 orë, siç e thatë edhe ju më herët, nga këtu bëhet komunikimi dhe komandimi me gjitha njësitë, qofshin ato operacionale. Prej këtu bëhet komunikimi me gjitha njësitë për çfarë do operacioni të cilin ne e realizojmë gjatë 24 orëshit. Komunikimi zhvillohet me pajisjet më moderne të cilat janë donacion dhe të cilat edhe një pjesë e tyre janë blerë nga institucionet tona shtetërore për të zhvilluar një komunikim, janë pajisjet të cilat përdoren nga ushtritë e NATO-s dhe ne tashmë i kemi në funksion. Faktikisht, oficer Qerimi, kështu mund nështë atë ju drejtohëm. Pa problem. Ne faktikisht, Fatmir, kjo është, po, inkuadrimi parë, inkuadrimi dytë pas pak, du ta kemi me ushtarët në obërë. Që ose këtë shka tjetër për nga thënë, për nga treguar qëfar konkretisht, do të kemi pas pak.
Në radhë parë dua t'i falenderoj të gjithë pjesëtarët të cilët janë në shërbim dhe për kujdesen për gjithçka që është e nevojshme për qytetarët tanë. Ne para pak kohësh veç patëm një intervenim të ekipeve tona specialistike në një lokacion në Kosovë ku janë gjetur mjete të pashpërthyera. Largimi atyre mjeteve do të thotë që gjitha ato mjete kanë mund të shkaktojnë rrezik për qytetarët tanë. Është një kënaqësi e madhe çdo herë kur largojmë mjetet të pashpërthyera. Ekipet tona gjatë 24 orëve janë në shërbim dhe ato posa janë kthyer ku kanë larguar 7 granata dore. Pas pak do të jemi me ushtarët e FSK-s. Gjithsesi do të sheni ushtarët duke bërë ndrimet e erojeve, duke policinë ushtarake. Policinë ushtarake do të shohim dhe të mbetet për shikuesit se na përcjellin. Pas pak Fatmira, qëndroni me ne shikuesit e emisionit Natën me Fatmir Spahiun. Faleminderit shumë. Shihemi pas pak, do ta kemi edhe një lidhje tjetër. Enver, para se me thirrë mysafirin e radhës, se cila është një zonjush speciale, me të bërgj me folë për politikë. Nuk e dija e të dashme mik. Folëm për politikën në Macedoni, kalzëm politikant në Kosovë, që është duken? Veç që to që posh një fjali. Po, shlirë. Po, ushtëri, s'ko Shqipëri. Ja, mirë, bukur shumë. Njeri, ani po më thu, s'ko më ambicje politike. Veç kur t'i shojmë poster atash. Jo, po shë qo, edhe pak për Maqedoni me të regu, edhe për pjesën tonë, të të Kosovës, ku me të regu, Maqedoni, ne jena gati 40% shqiptarë. Ka, këtë mi mledhe, asë kondë është asë 15% Maqedonë në Rome, këtë ata që jonë. Po nuk ka faj kërkush, asë Macedonët, asë kërkush kanë faj, këna ne faj vetë. Se natë që përndom, nuk përdoj me pas njën i tjetërën. Jo së bonaj, së bonaj, duhet një lider marë dhe qëtëni e donë populli edhe bestoni që i kryeministri i Macedonisë këmë qenë shqiptarë dhe prezident shqiptarë. Kur ashto kine informatë? Kur bashkohen forcat e politikës edhe kur populli voton vetëm për njënin. E jo, mi ndo për qindjet edhe të në mja farë Macedonëve. Kjo me votu për njënin pak komunizëm, bre di qysh adin? Jo komunizëm, nuk ka komunizëm aja, po. Po du me thonë, duhet me gjithë një lider i cili din me udheq qatë popullë Macedoninë. Për politikanë në Kosovë, si e të dashme më folë, për më doke? Të folë, sa du, shë problemë, më vestë më në pitëm. Po, jo, po menoj, qysh doken, lider të anë, a kinej favorit, a kinej... Ti a votan Kosova, i ki letrat e Kosovës i ki? 5 pastorës e veç të Macedoninës i ka. Apo, a? Mirë shumë. Qo, politika e këtujt e Kosovës, shumica e njerëzve jonin në efori, matë e përpëfolim për hajni, për stende, populli. Unë i kësha thonë, gjithë ku ka egzistu ajo, ka egzistu në përkret luftat e botës, pi Amerikës, kërë që ka qenë Vietname, tëna Kanarë, ato të razirat, luftat e Balkanit për imë, ku a Kroacia, Bosna, dhe me ka e konë, ka shku si kur në basopit. Ata e mësu piktinve, këta piktinve, edhe tante mësu pjatinve. Se vynë farë shkolle për hajni, po thu, ka diçka një specializim? Nuk ka aty, për hajni s'ki nevoj mësu më vjetë se i kanë tepsi i kanë. Mendimi e më është, duhet me bo një ndryshim shumë të madhë, shumë shpejt, se është momenti fundit edhe populli është në piken e kuqe që i peshonë në Kosovë që apë ndodhë. Unë nuk jam i politikës, unë jam i tonë popullit. Nuk jam i antarësum asë një politikë, po unë jo që kam favor, po ndo që të me më kuptu pozitivisht, është ka njerës këtu. është një njeri i cilin shumica e popullit nuk o ka e she. Ajo është një... E këmë thonë edhe majhë... Zdelaja, qysh... Urno? Nuk del, nuk e shohim, apo... E shifni, apo nuk përdoni me po. Se pjesa majhë ma dhe njerëzve që nuk kanë asë 2 gram shkollë, e akuzojnë për sende, jo ka bo ki, kështu, jo konë me ato, se njerën e zdotit në Kosovë se ka ndosh kur. Pi voktit, kur ka qenë vaktili. Oshtë një dhurat shumë e ma dhe, që këmë thonë, edhe... një shaj shumë e madhe që në kanë dhonë neve shpërblim Kosovës, që se ka dhonë asë Beogradit, asë Rusijës, asë Amerikës, për e ka dhonë një Marevcit, edhe ja ka dhonë një Kosovës është bëgjet pasoli. Nuk jam ka e mboj onën bëgjetit, po jam ka e ka dhonë për ardhëmërien tonë. Kjo është një njeri që i cili
shumica atëm e kanë akuzu jo për Rusi, jo ka buki, kështu. A di qatë me thonë ti me ordë, Enver Idrizi, mi a marë Japanve përët në disë universitetit të Japonisë. Pse akum shpianune, Kosovë nëse akum bëti shka? Nuk të pas në akshyrë kur, e pas keni farë qire si të begjetit kështu, për menaj. Bo vaki, ti ndajt, adi, ne. Edhe, shambull, një begjet pacol, jaf ka marë ton botës, që vetëm Rusisë, ju ka ndrejt sendelin, që jo të ndrejt shtete dhe qytete, edhe ka marë ato pare me djerës që i ka 5.000-10.000 punëtorë në për vendet tjera, pëse mi pas ato punëtorë atje, kur mundet të të ne rininën tonë me aktivizu, shumë laj, nesra muzgjithë si prezident ose kryeministrë, se kumë di që muzgjithë... Pa i ke prezident një 16 minuta. 16 minuta, ama duhet marë që tash, duhet marë që tash, edhe që mundet me bojë. Aj mundet me bojë, shumë edhe kumë tërgu disa vende, krejta prezidentat që onë, krejta biznesmenat e maj botnorë. Ka prezidenta vende tjera ku ka si, mas pak ti të garantoj se shpejt e i mundet një prunë 5-600 miliard Kosovë. Okej. Sigur në atë kohë që kanë pru njëzit tjerë. Edhe besoj, nuk jom ka bëjë propagandë, duhet më orë dhe me edhe rinija. Po në qofë se si kalon 5%, aji Enver, qysh me u bo? Hajde vazhdojmë këtë muhabet, po pethrasim edhe misafirën e radhës në bashkangjitët, sepse është një zonjë shumë ambicioze, edhe do të bashkangjitët letësisht muhabetin tonë. A bon kështu? Shikus të ndëruar, muhabeti po shkone po bëhet maj mirë, kam kënaqësi që sonte ta kemi misafir, si misafire të dytë, një zonju shumë ambicioze. Para jush, Adelina Emini. Mirama, një se erdhe. Na, o kënaqëm të folë, tash këtë kënaqësive që përvazhdoj. Mirama, mirë se erdhe. Mirama, falinderit për tesën. Shumë mirë po dokësh. Falinderit. Po nëjë kur përkëshyri a Enveri, a Adelina, natyrisht që Adelina po dokët ma mirë. Edhe si shkon mirë, mësë po dokët e ma mirë. Natyrisht, natyrisht. Shumë ma mirë, bile. Qësh je? Mirë, është kënaqësi të jemë këto sonte me emisionin tuaj shumë të shikuar. Falinderit. Tashma edhe shumë i përfolur. Kështë që është knaci që sonte pak minuta bisedës të ndajmë së bashku. Kemë me ty që ka me folë, për mënoj, ka shumë. Njerëzit njohin si këngëtare, për ti e ambicioze dhe në fusha tjera, për cilin për flasim ma për para, cila për të flenë ma shumë? Mujme dhe për politikën, nëse dojmë. Për politikë, nuk shafiru. Po jo shumë seriosisht me trajtu, se të nditën i lodhe njerëzit seriosisht të e trajtu politikën. Tem drejten, prioritetit e mija, paka shumë edhe i ceke disa për e tyre, por që si prioritet dhe me thonë është punën që në bëjë në radio-televizionin e Kosovës, në sektorin e marketingut, po ashtu është edhe studimit e doktoratës të cilat i ka mafruar shumë prandëm dhe përfundimit e tyre. Njëkosisht edhe si prioritet është përgjithsia të cilën tashme ja kam dhënë vetës dhe po përkushtohen maksimalisht si ligjëruse në Lëndën, në marketingu medial, në kolegjin UBT. Kështë që krejt këto janë prioritetet e mija njëkosisht, por që muzika sigurisht është një prej fushave të cilat me disë këti bëshloku, më qesën dhe me relaxën. Mirë shumë, për vetin nëjësën, nëj dashuri, nëj diqka, ka në horizonta, nuk pas ke ko? Unë i përmenda shumë aktivitetet... Ti përmene tri ndrime, ndrim të katërt nuk ka? Ndrimi katërt është pëthuaj se nështë e kam lëm pak anësh, mirë po, si që cekë edhe me edhe jam shumë tip ambicioze dhe një pun që të filloj, kam të shirë që dhe të e kryjë, Mosu me prekytjes. Qa ka njëtë në banë private, si po pysin në shikur. Sigarë kismeti. A është përgjigja kjo? Munde me marë si përgjigje? Munde me marë si përgjigje. Sigarë kismeti alo. Adelinës nuk i paskarë kismeti. Mirë, ishala vjen ka daldale. Kur do që vjen, kjo na njofton. Atë kara me kënu në të bime politike, për shamull të LDK-s në i herë? Kara. Atë kara me që motra jote është deputete, apo? Me qenë se mund njëmza për mandatën e dy deputete, sigurisht që
Mandati dytë ai bjen, që I takon mandeni farë pensioni, po më do këtë diçka e kanë mirë. I bjen diçka, mirë, mirë e ka siguru. Bukur shumë. Ka shumë aktivitete dhe kështu që ajo siguresht që mund ka krahë djatë sa I përket marketingut. E di që një shumë tafërta. Kështu që unë, kur e the politikën ma herët, definitivisht nuk jam marë, edhe nuk normalisht që informohem, marë informata ndryshme dhe prej njënzës edhe prej medjave, por që si kra, dhe më thonë si saj përket marketingut, sigurisht që aja sugjerohet nga ana ime dhe ndihmoj shumë në pjesën e promovimit, qoftë aktiviteteve të saj, kështu që ka ra me këndu. Sa fëmijë keni qenë? Enver ju? 7. Diçka keni të përbashkë? 7 motra dhe një vla. 7 motra një vla, dhe ju është të kundër ta. 6 vlazën një motër. Cfarë koincidence. Është më atësi, sinceresht. Bukur shumë. 7 motra. Jemi 7 motra dhe një vla. Që shpërbojmë atër? Po, ose di gjeneratat. Jo, një vesë dozi, kështë vi mërë dy. Po, e kështu. Adelina, e kemi... E kemi një foto të Adelinës me 7 motra dhe vlaun e saj, ta shojmë që ta kemë parasysh për qëfar familje të madhe, po bëhet fjallë. Vlaun po e dojshit, edhe po e ta man astretë. Ja astretë, thuta. Ja astretë. Po, mirë shumë, veç që qenë keni dyqysh motra që një gjeneratë bre, po menoj fotografia kënë nga largë, ama... U do këshin krejt treja, trendi? Kemi një vjetë e gjysë, kështë që nuk kemi shumë gjenerat, por që se cila është në punën e vetë, në drejtimin e vetë, kështë që... Bukur shumë, përderi sa jem të muzika, po mënoj, s'kem të muzika, po pohim të muzika ka dale, apo në kënon diqka Enver? Ure? Mas pari këtë në unë. Ja, këti. Ja, mas pari këtë. Adelinën e kemi cërshim bitur. Kështë pa livrit? Enver, jemi gati kur do herë. Prej venit. 89, 90 një marë Shqipëni. Jo me folë Enver me knu. Ko me knu. Edhe I pe puti tokën I Shqipëni, atje po më këshirë një polisë. Qëkjo rëtë ati? Bima pasaportin kërështë. Enver, o, ndrohe anë në minerë. Po. Deshin tre mande. S'moj me kënu për aksaj. Po, e di që s'mun është, po prova diçka një dy vargjënat në dikmojnë. Dë reshta, do në t'i shkruj. O moj bukuroshe, ka jetu shku diçka. A, shkru ma që ta. Jo, jo, e di me I kanë. Që e doni edhe, po me nëj, orkestri, ta siston pak, prova nuk kemi bo, nuk është interesant me t'pave që të rej. Kena me talqu vidon ma vonë. Po. A e di sa shumë të dua, A e din, a e din. Pa tjetën nuk e dua, a e din, a e din. Bravo! Unë të falë a zemrën, ti ma falë e shpirtin. Do të dua zemra ime, deri sa to shjeta ime. Dorën zemër shikus të nderuar, e kum prit një kong ma kung fu, po, kjo është jarë zakon shumë. Dashni jetë deri në fytë. Po, kjëre, plot, prek ma gishtin. Hajde. A, tjetë dashni. Ma te për së me kënu se Ja, taman, ma te për s'keme dhe pare me t'pagu Ushqimi tradicional, Adelin Ke thonë që pëlqen ushqimi hungares Dikon e kena gjet Për ushqim hungares dhe di që është gulakshi Spesadjeks Amo, qka është ajo të ushqimi hungares që ty të pëlqen? Së pari, Hungaria, ata që kanë qenë është një vend shumë I bukur. Unë jam kështu tip e romansës e më pëlqenë vendet e tila si Hungaria, Praga. Kështu që më ka ra disa herë edhe më ka pëlqenë shumë si vend, por
ushqimin e kanë të jashtëzakonshëm, me qenë se dhonë një në fanë se edhe i preferoj ushqimet pak më të djekësta, njëkësisht edhe më të langshme. Kështu që si specialitet më ka pëqy shumë. E ka një disa shije kështu specifike. Okej, edhe gulashi është hungare, së e di unë e po. Po, po. A di pse kjo hecë kjo të nartë? Po, ha. Se të jongër specat të hungarisë, ati kështu. Kur jemi të artet marciale, Adelina, ti dikush nga familia jote është marrë vlaun, duket me kickbox, a është kështu? Po, e vërtet. Do më thonë, sonë të krejt me koincidencë, në pas nga lidhë, këgja shumë se. Mu po më vjenë shumë mirë që kjo është një informatë që realisht vlau, kur ka qenë pak ma i ri, është marë. Fatoni, që në përshëndesë shumë, se kemi të vetëmin. Po, normal. Kështu që ai shumë e ka do është kickboxin, edhe nëse nuk gaboj, se më kom qenë ma e vogël, kemi 5 vjetë diferencë, i ka pasë dhe 2 shirita në karate, nuk e di sakt të ziju nga për të botë. Sa për bjën 2 shirita mi mri, Enver që kemi ekspertin në informën? Se nuk më kujtojt sakt, por... I verri edhe i kuqi. Në të kuqin, do me thamë, pas kanë. Nuk më kujtojt, po e di që ka qenë një sport shumë i dashur për vlaun, mirë po me kalimin e kohës sigurisht edhe është marë, ka vazhdu studimet në ekonomik, tasha dhe puna në televizion, kështë që ka ndru drejtimin. Mirë shumë, mirë shumë. E ka pa që... Ka pa s'ka herë për që tekit. Kështu, një Enver, e ke bo, po mënaj, në bashkëponim, këto e kemi dëgju, e kemi gjetë, në është akt human për cilin ti mund është me folo se jo, po mund ka pëlqy shumë, edhe unë e të përgëzoj për këtësen, është që keni marrë një iniciativ për t'i blerë një banesë legjendës e boksit sportistit të shekullit, Aziz Saliu, cilit i dëshirojmë shërim sa matë shpejt, e dim që jo ma mirë, po dojmë me pa hala ma mirë, edhe mund ka pëlqy kjo iniciativ, unë sinqerisht përgëzoj. Ku keni mëri, a ka hi njerë i banesë? Unë ka marrë special prej Gjermanie, të regoha për dy gjera për forumin që kam bërë Shqipëri, dhe faktik ishë në Kosovë e marrë për Azizin. Se kur ka shku në spitalin e këmë qenë në Amerikë, këmë qenë dy mujë në Amerikë, edhe në këmë mujtë me mëri Turqim me vizitu, edhe këmë pasë shumë dëshirë kështë që marrë, në në marrë me vizitu. Edhe kur ardhë më ullëm, më dhërët Azizi, shumica e njerëzve nuk e din, ajo është s'ka banes vete. Kjo është një informat për ere? Une me shokët e mi, ne, jo, une, e ku marrë iniciativën dhe me kune i pare, ku më gjujtë ato që ka duhet, financimin tem, ku me qenë Labi, këngëtari, Bezhet Pacoli, ku me qenë Meda, edhe shumë biznesmena shqiptarë që jonë, edhe këna me këzume një banesë së shpeti. Banesën e këna gjetë, vetëm së shpeti duhet me i Azizi, edhe... Oke, bravo, super. Edhe kësha të shëru, vetëm edhe këta për Azizi, me tonë që Ministria e Sportit mi adhonë edhe në pensionë edhe prefekt. Edhe kryt. Bohët fenomenale, apo? Bohët kryministrat. Bukur shumë. Adelina, të kemi pa afer Monalizës të shojmë në Muzeun e Luvrit një foto, sa bukur në ka dalë Adelina Emini. Ja ku e kemi Monalizën mbra pa tje, natyresht ti edhe Monaliza bashkë, kur gjësë kemi përbashkë kështu si pamje, po mirë për të rika. A s'pat farë varianti di qysh me shti në gjepë? Ishte ajoj kordoni që nuk kishe mundësit të hynim pak më mbranda. Unë tash jam shumë adhuruse, me vizitu shumë kulturat të ndryshme, vendet ndryshme. Parisi po ashtu është një vend i mrekullueshëm. Luvri, ata që kanë qenë e dinë që nuk mjafton ndoshta java ose ditë tona sepse ka pjesë të ndryshme. Te Mona Liza sigurisht jam dalë me qenë se e njohim që është një pikturë jashtëzakonshme. Nuk mundova kështu të marrë pak një këndë të Mona Lizës edhe si fotografi e dushëm. Hajde, kur jemi të arti, kjo skene vogël e bukur simpatike për të pretë me na interpretu një këngë. Falinderit shumë. Thank you.
Kong e bukur qame e jugut Shqipëris, naj sole Adelina, falinderit shumë. Në ndërkohë, po lidhemi përsëri me Korabin, i cili është në njërën prej kazermave të Forcës Sigurisë së Kosovës. Korab, jakşam larabej? Se Aden, jemi kushtetut e lypë. Zotri Major, trupërohet janë të gatshëm për drejtim. Raporton qytetar Metolli. Si urdhë, zotri Major. Policisë forcës posallë këtu nga patrulla, ku gjithçka ishte në rregull. Vazhdo si pas detyrave. Tashmë Fatmir, gjendemi edhe më tej në kazermën Adem Jashari këtu në Prishtinë, të forcave të sigurisë Kosovës. E pat një demonstrim, domethënë faktikisht u bë ndryrimi i truprojave që ju po e quni, domethënë ata të cilët e sigurojnë këto objekte apo jo? Ne kemi nivele të ndryshme të sigurisë. Kjo është një nga aspektet e sigurisë, siguria fizike e truprojës, të cilën ne e mbajmë 24 orë në jo vetëm në kazermën Adem Jashari, po e mbajmë në të gjitha kazermat ku i kemi vetë në lokacionet tona në Kosovë. Gjithashtu, njëkohësisht me truprojën që e mbajmë, kemi edhe policinë ushtarake, e cila është e organizuar në atë mënyrë që të bëj edhe çështjet e sigurisë, kontrollit për çfarë do problemi që të kanë pjesëtarët e forcës sigurisë Kosovës, këta janë të autorizuar që t'i dalin në ndihmë dhe t'i asistojnë. Bëjnë vëzhgime të vazhdueshme në kazerma, po nëse është nevoja edhe jashtë kazermave, kryesisht me pjesëtarët e forcës sigurisë Kosovës. Një pyetje, kështu që ka të bëjë me tash jashtë, ka të bëjë me ju personalisht, ja vlen të kesh jetë ushtarake? Them të vërtetën, po të bëja edhe 100 jetë, do të isha ushtarak.
jo vetëm sot, po edhe gjithë jetën time, dua të shpërbej, e gjithë kjo është sepse dua të shërbej vendit, dua të shërbej qytetarëve. Kjo vlen besoj jo vetëm për mua, po për gjithë pjesëtarët e forcës sigurisë, të cilët janë të rreshtuar në radhët në gjitha njësitë, e bëjnë këtë punë me kënaqësi, edhe pse me sakrificë dhe me mund, ju shërbejnë qytetarëve në çdo kohë. Shumë kisha pasur dëshirë ta shoh Fatmirin, Fatmir Spahiun të veshur ushtar këtu në fazë. Fatmir, a kishe pasur dëshirë ti jesh pjesëtar i forcave të sigurisë të Kosovës? A me kënaqësinë më të madhe në botë, po nuk e di sa do të bënte Fatmirit. Po. Për punë të uniformës besoj. Po thotë ta jap uniformën, po duhet. A e di? Duhet edhe një uniformë tjetër. A keni ndaj shator, po thotë? Për tesha, me material shatorit. Besoj se janë një ditë edhe i provojmë gjitha. Korab, të faleminderit shumë. Po, bëjmë zgjidhje edhe jashtë. Të faleminderit shumë që na sjellë këto emocione. Dua ta shfryzoj rastin. Lutem. Dua ta shfryzoj rastin, Fatmir. Po. Dua ta shfryzoj rastin ti përshëndes gjithë pjesëtarët e forcave të sigurisë të Kosovës kudo që janë në Kosovë. Edhe ne, gëzuar festat e fundvitit prej studios tonë. Falënderit shumë. U rikthym në studio. Jemi krejt ka fundi, kemi hala me bisedu shumë çka me këta dy njerëz të mrekullueshëm që i kam sonte mysafir. I kemi dy video të Enverit, cilat do t'i lëshojmë shpejt e shpejt. Njona është rakja, një skenë e rakjes ku Enveri e çmonton vandamin. Është në një film të njohur, por fatkeqësisht kur është montu filmi, kjo është vandami, hop, që në veri tash, që qaj bërë, kësherë. Dik, normal. Po, Enverë, këto skena nuk kanë dalë në film, këto jenë gjiru, po kur është bo montajja finale, nuk i kemi pa. Po, që është to, shumica e njerëzve që në konë, gjithë kanë thonë, jo, vesh e ka shkruajt tani këndë ne shqiptarët kena çep. Më ndërkuat edhe videon e garave, të lutem, më fal. Ne kena çep mi po bardhëzi. Ku ti shohin atëre ekipo pllakotën veç ashtojn fytyrën aty dhe thën, "Ah, mirë të koka." Po. Tu e kum pas i kum gjeru, kum qen gjerime disa muaj me i ket asi kum qen disa pjesë, disa stende. Let's go video. Rregullisht tregojnë me. Edhe fatkeqësisht u konë një njerë janë aty, kërë më ka pa regjiseri Stallones i Van Damme-it edhe Supermanit, atërë më konë i përgatit dhe këmë pa punua aksionin mas mirë din botë. Pishin e vetë, ta ketë jonë kampionat botës, edhe shamë një kampionit botës, më cilë 306 shkallë, më jam shumë me shkenë, ajo është diçka artë që asë që panta. E shumë, ashtë fjalla për qitë garë? Po, kjo është, ki ka qenë 10 vjetë maj mirë din botë, unë e këmitu për 30 sekunda, dhe me 10 vjetë kampioni botës ka qenë. Dhe ja këmë shku me shumë shpecit madhe që asë nuk e ka po. E shojmë bashkë qatë goditje ta shumë duke të është, ue, që kjo është, këtu ne i bri garant ka shku, a? Va, njës 4-5, po. Po. Dhe në basë këti është një Amerikan i cili është qatë shumë aktori famë shumë, dhe atë e këmë fitu krejtë, tu ka qenë edhe në prezent, më ka po edhe Alain Deloni, Brigit Bardoja, këtë kanë qenë në Paris. Okej. Adelina në Luver, ti në Dajak. Po dhe po. Bukur shumë. Këtu është edhe video kur ti shpallësh kampion i botës për Kroacinë. A është kështu? Fare shkurt me mu përgjigjë. Kosova-Kroacia, me kënë keqin? Una? Po, në futbol. Po, në gjithëm kënë me Kosovën. Okej, mirë. Bravo. Une se këmë pasë emrin asë si, po e këmë pasë emrin Enver Idrizi, ku këmë shku. Po. Definitivisht, se ke ndru kur. Ke mujtë me bone emër artistik, ne i... Po, s'ka posë nevoj se... Big Baba. Ata, shamë, kanë pytë, pëse nuk e forë gjunë bukur, këmë thonë se foli, se si ta foli atërë, nuk e mojë në veridrizi. Po, bukur shumë. Adelina, je ka jep mësim në një universitet prestigios në Zvicër, a është të vërtet kjo? Kalzona pak për këtë eksperiencë? Une të ka ma herë që në... Fakultetin e UBT-s të kam përvoj gati 2 vite tash. Një ofertë shumë e mirë më ka ardhë nga kjo akademi për shkenjë dhe leadership, cilën sigurisht që e kam pranu shumë pozitivisht, me qenë se është akademi shumë prestigjioze, është e akredituar
normalisht funksionon me sistem të bolonjes. Okej. Kështu që është knaqësi të jem në mesin e shumë profesorëve që janë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Kanadaja, të Bashkisë Evropiane. Ndërsa sa I përket Kosovës jam me vetëm unë, nikosisht jam duke u dhëshur normalisht ALSS-n në trojet shqiptare që nën kupton Kosovën, Maqedoninë dhe Shqipërinë. Bukur shumë. Je edhe zyrtare në zyrën e marketingu të RTK-s, pozitën fix nuk ta di, po për të pysa për nashitën sekundat. Zyrëja marketingu të është zyrëja ma e mire e radio-televizionit Kosovës, sepse për 20% të bugjetit komplet të RTK-s. Kur përthu zyrëja ma e mire, a peshtim gare dhe zyrën tonë, apo vetëm zyrë tjera? Gjitha. Se na nuk lëqojmë pak këtu. E kemi u të vjecin. E kemi u të vjecin shumë të mirë. Një kësështë është edhe një shëk edhe një kolegë bashkëpunëtorë shumë I mirë, një staf I mrekullueshëm, kështu që edhe sekondat po ecin mirë, sekondat po shiten mirë, kështu që sinqeresht jam e rrethuar me një ambient shumë të mirë. Mirë shumë. Falem shumë për advetari, për patriotizëm, për bashkime tjera e tjera. A jeni dakord që këtë mbrëmje të bukur me përmbyll me me që po I afrohemi ka daldale dhe festës së madhe të flamurit kombëtar, me përmbyll me gjamadani via, diqysh se kemi një mati, para 4 vjetë e patën lodhë si kangë, po... Edhe 10 fjalli kangë. 10 fjallë, 10 fjallë në rritë. Nëmëroj, që ti kishtë? Po, jo, jo, që hish... Unë e kësha përshëndet edhe njerë biznisin e forumit botënor, të cilin njën disa njerëzi që pëdojnë marë për ardhëmërin e Kosovës dhe Maqedoninë, Nazari, Bezhet Pastole dhe Kret. Edhe isha për... Kemi pas Mustafir dhe Jusuf dhe Dushaj, një cilë është një pejdator. Oshë Naim dhe Dushaj, oshë... Naim dhe Dushaj, më falë, ja përmenda vlaun. Qashtë. Kva lidhje, si nashku ljargë. Idmi Berisha, edhe veç edhe dy fjallë, I kësha përpozu Lazim Destanin me odhesh Maqedrinin atje. Veç Adonaj. Po, normal. Pak që zdojnë le të blenë në lopë. Edhe të ne... Ramush Radinën bashkë me Bezhet Pastollin. Falim dere. Bashkë për një herë, dyta? Po, gjonit, këtë punë një gjithë kërë. E Hashimin e Isën, Kadrin, ka piqojmë ta. Ata jonë të udhesh, ata ne duhet me ndymu atëm në desa të udhesh, ne duhet me qenë shumë I përkra. Mirë shumë. Edhe me qenë, ku jonë ata, ne me ndymu. Po, ndrimi është, nësë pojmë u bomo kampion. Po. Duhet marë të kusht tjetër. Po, dhe. Edhe qëta barë ka apejapim në I premtim publikun e ti mi shkria. Shumë shpet. Okej, ti I hek let, po mund vynë. Bashkëna me hek. U kry. Djelë zajbishi, gjama dani, via, via.
Faleminderit shumë, Djellza i Bishit. Kjo këngë bëhet më e madhe dhe më e fuqishme sidomos kur klohet nga një vajzë e cila rritet në Suedi. Bukur shumë. Kemi shumë përshëndetje të shikuesve që vinë për dytë prej jush. Një vajzë si quhet Teuta, pyete Enverin a ka grua jo, nëse jo, e kam ndërmend me lyp. Po. Ki gru s'ki, a mundet marrë me t'lyp përgjigje shpejt se jemi krejt në fund? Unë i kam drejtë se muslimani jam 4 mi pas. Po, 4. Mirë shumë, musliman kur t'na konvenon. Bukur shumë. Mirë, Adelina t'bojnë pysin për ti veç e kalzove që je single. Bof shumë keshët me ty, falë ndirit. Po, respekt në atën e mirë. Pyta Adelinën për motrën e pytëm, për të përshëndesim për iniciativën, kjo me zizin që i keni bo, ka shumë pytje tjera. Nalë që kjo që po thëtë? T'lutna, a jema profesional se Steven Segal, ka pytë njani? Sigurim, shumë. Po, shumë ma profesional jam se, ata jenë vetëm artista. Po, ti e që mëndonë live. Po, mirë shumë. Ja, kemi jala kotim strofat. Po, jemi për 3 minuta kemi kalu terminin ton. Besoj që emisioni tjetër që fillon prej 12 nuk i kemi pengu. Pata shumë knaci Adelina që pata mi stafer. Falinderi shumë që gjete kohën këtë far agende të lodhshme para viti 3. Enver, falinderit shumë. Falinderi, ju përshëndes gjithve edhe ishala e festojmë këtë festën e flamurit matë madhë që është shqiptar 28 në torin. Mirë shumë, falinderit. Shikus të dashur, shikus të dashtu në shiemi të hanën e arshme kysmet. Miru pafshit.